të të mirë informuar dhe mendimtar. Dhe kemi arritur edhe në oborin e shkollës Faik Konica, dhe për para se ne të hymë brënda të vizitojmë shkollën dhe takojmë drejtoreshën e shkollës, shojmë nxënësit të mirë dita. Si jeni? Mirë. Si kaloni? Mirë. Si është të jesh nxënëse në këtë shkollë? Shumë mirë. E cila klasë jeni ju? Unë jam në 7-ta. 7-ta, 8-ta? Ti më e vogël? Në 7-ta. Në 7-ta. Jeni krejt me një klasë, apo? Jo, disa të 9-ta. Nga sa nxënës jeni në klasë? Nga 10. Nga 10? Ne jemi 12. 12. E keni mendu ndo njëherë vetën se qëfar do të studioni kur të rriteni, si do tjetë ardhmëria juaj? Po. Qëfar do të bëheni? Unë kam dëshirë të bëhem një doktoreshe sukseshme. Doktoreshe, ndoshta ju? Po, dhe unë diçka. Si ndo një kirurge, ndoshta. Shumë mirë. Edhe unë si një mjeke. Mjeke. Si një arsimtare. Arsimtare. U me ndetë bëjmë farmaciste. Farmaciste? Pa. Mësuese kap tjefë për. Mësuese, ndërsa ju? Me siguri mësuese, apo ndo një mjeke, si jo edhe arkitekte. E mirë, fshati dhe breshta një do të krenohet me të arriturat e këtyre nxënësve të cilët do t'i shohem në të ardhmen mjek, arsimtar, arkitekt. Me siguri është edhe duke na pritur. Përshëndetje drejtoresh. Si jeni? Mirë, faleminderit. Si kaloni? Mirë, mirë. Nxënësit e shkollës fillore ndjekin mësimin në dy objekte shkollore. Kemi objektin e vjetër dhe objektin e ri, ku edhe gjendemi tani. Gjithsejt në këtë shkollë ndjekin mësim 270 nxënës në dy cikle. Cikli i lartë është në ndrimin paradite, ndërsa cikli i ulët.